Ekspertët japin alarmin, COVID-19 po përhapet masivisht tek të rinjt. Ajo që kanë vënë mjekët, ekspertët dhe autoritetet përkatëse është se tashmë në betejë me COVID-19 janë moshat e reja, pavarësisht se në fillim të epidemisë u dukën si kategoria më pak e rrezikuar. Tashmë edhe në spitalin infektiv dominojnë të rinjt, duke shtuar kështu një problematik goxha serioze. Bluzat e bardha kanë bërë thirrje për kujdes dhe për përgjegjshmëri sepse tashmë lufta është e të gjithëve. E gjithë kjo ka rëndësi të dorës së parë, sidomos nga fakti se të rinjt nuk rrezikojnë vetëm veten, por edhe familjarët e tyre. Andaj kujdesi duhet të jetë i dyfisht. Por fatkeqësisht, në realitet, vihet të re kundërta, pasi grupmoshat e reja nuk kanë mësuar ende se si të bashkëjetojnë me virusin, i cili ka gjyqësuar të gjithë botën. Dhe panorama bëhet më e trisht nga fakti se këta të rinj mendojnë se e gjitha është lojë dhe kanë humbur besimin se ky virus me të vërtet ekziston. Specialistë të Institutit të Shëndetit Publik thonë se për shkak të agresivitetit të virusit, edhe të rinj kanë përfunduar në spital madje edhe duke u ndjekur me oksigjen. Një nga masat e cila sipas specialistëve do të reduktojë numrin e personave të infektuar është detyrimi për mbajtjen e maskave në ambiente të mbyllura dhe në ato vende ku nuk mund të ruhet distancimi fizik.